Përshëndetje Ina. Sot është një ditë e rëndësishme për ish-kryeministin e vendit Zoti Sali Berisha, i cili është marrë i pandehur nga prokuroria posaçme për akuzën e korrupsionit lidhur me privatizimin e ish-klubit sportiv Partizani. Kjo sepse gjykata kushtetuese do të shqyrtojë në thelb një nga kërkesat themelore të ish-kryeministrit, i cili ka kundërshtuar dhe cilëson si antikushtetuese masën e parë të marrë nga gjykata e posaçme dhe lënë në fuqi nga gjitha shkallët e tjera ato të detyrimit për paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Zoti Berisha pretendon se kjo masë e marrë ndaj tij është në shkelje të kushtetutës dhe ligjit, sepse prokuroria e posaçme e ka shmangur kuvendin e Shqipërisë për sa kohë ai është deputet dhe gëzon mandat, dhe për këtë arsye, duke qenë se është anashkaluar dhe nuk është marrë autorizim në kuvend nga ana e prokurorisë, sipas tij kjo masë është antikushtetuese dhe ka cënuar jo vetëm të drejtat e tij, por kushtetueshmërinë e parlamentit. Për këtë arsye, Zoti Berisha i është drejtuar gjykatës kushtetuese dhe kërkon shpalljen si antikushtetues të vendimeve jo vetëm shkallës parë të apelit, por edhe të gjykatës së lartë. Çka në fakt do të thotë se gjykata kushtetuese do duhet të vendosë sot një precedent, nëse në rastin e deputetëve të kuvendit do duhet që SPAK apo institucionet që janë të ngarkuara nga ligji për të bërë hetimin e tyre të kërkojnë për masa të tilla si detyrimi për paraqitje apo dalja, ndalimi për të dalë jashtë vendit, autorizim pranë kuvendit, apo mund ta bëjnë një gjë të tillë dhe mund t'i drejtojnë gjykatës pa e patur këtë autorizim. Këto janë pyetjet që duhet të shtrojë sot për shqyrtim gjykata kushtetuese. Çështja do zhvillohet me dyert të mbyllura në dhomë këshillimi, nëse mund ta quaj kështu, pra në një seancë mbi bazën e dokumentave. Gjykata kushtetuese ka disa mundësi: së pari të marrë një vendim dhe ta interpretojë normën kushtetuese, çka do thotë është më pas e detyrueshme për gjitha gjykatat dhe për prokurorit, sepse ngrihet në nivel kushtetuesi. Së dyti, mund të shqyrtoj gjatë kësaj çështje dhe të gjej shkaqe që i duhet ose i nevojitet kohë për të dalë në seancë plenare publike dhe për të dëgjuar palët. Tashmë mbetet për tu parë se cili do të jetë qëndrimi që do të mbajë gjykata kushtetuese dhe çfarë do të ndodhë me këtë çështje, e cila në thelb është tetë e rëndësishme, sepse sikurse thash, ka të bëjë me çështje kushtetuese që në fakt mund të shërben edhe si precedent për raste të tjera të ngjashme apo të së njëjtës natyrë. Okej, Klodi, një tjetër çështje shumë e rëndësishme është masa.